Fëmijët, para se të regjistrohen në klasë të parë, duhet të bëjnë një vizitë tek mjeku okulist. Me anë të kësaj mënyre, arrihet që mjeku të kap në kohë problemet që mund të shfaqen tek fëmijët. Okulistja Nora Burda tregoi për Report Televizion se nga vizitat e kryera, rreth 40% e fëmijëve dalin me probleme me shikimin. Në tërë pacientët që bëjmë ne gjatë vitit, llogarisim vitin para se të filloj shkolla, ato 3-4 mujorshin pallashtatorit, në cilën fëmijët vinë dhe bëjmë vizitat, por në shkollë, rreth 40% e fëmijëve dalin me probleme me pamjen, që kanë nevojë për syze, hipermetropia, miopia, astigmatizmi. Pastaj ka edhe problematika të veçanta, të cilat lidhen me problemet kongenitale ose problemet e lindura të pamjes, për të cilat prindrit dhe fëmijët vetë nuk janë në gjendje që të ankohen apo që të kuptojnë diçka. Po ashtu mjekja tregon se fluksi i vizitave ka pasur gjatë 3 muajve të verës, por më së shumti në muajin qershor, për të qenë gati për regjistrimin e fëmijëve në shtator. Mjekja Burda rekomandon që të reduktohet koha që fëmijët qëndrojnë para pajisjeve elektronike, ku koha mjaftueshme është 20 minuta në ditë. Për problemet të cilat ne i investigojmë dhe i, si thua, i vërejmë gjatë vizitës, ne fëmijët ju rekomandojmë që të vinë çdo 6 muaj të kontrollohen, nëse dalin me syze apo nëse kanë probleme të tjera me pamjen, por çdo 6 muaj duhet bëjnë një konsult të okulisti. Minimalisht të mos i lejojnë fëmijët të rinë për tabletra, për iPhone-ra. Në televizor të rinë, sepse televizori është lart, po tabletet dhe iPhone-i janë ato që, si thua, nxjerrin më shumë në pah, janë një faktor risku për të zhvilluar probleme me pamjen tek fëmijët. Sa më pak të rinë fëmijët në iPad dhe në iPhone, aq më mirë është për problematikat e syve. Me datë 16 shtator nis viti i ri shkollor, ku fëmijët do të nisin rrugtimin e tyre të dijes.